Vllaznia në basketbol përmeshkë ka marrë një fitore shumë të bukur e njëkohësisht të rëndësishme në kampionat, duke mundur Tiranën në Pallatin e Sportit Qazim Derviçi. Shkodranët e kanë dominuar ndeshjen thuajse që nga fillimi deri në fund, duke treguar dëshirë grinë në fushën e lojës. Pjesa e parë është mbyllur në shifra 39-31 në favorin e tyre. Në të dytën, vetëm për një moment ka qenë Tirana që e ka lejë rezultatin në favorin e saj, por vetëm për pak sekonda sepse Vllaznia reagoi shpejt dhe erdhi duke thelluar avantazhin. E si rrëdhoi në fund janë fiksuar shifrat 82-63 në favor të tyre. Në këndeshin në pankinë e Kuqebluve ka qenë Damjan Bekteshi, i cili e nis karrierën e trajnerit në mënyrën më të mirë të mundshme. Vetë ai në prononcimin e dhënë për mediat pas ndeshjes është shprehur i lumtur për këtë fitore, e cila tregoi se skuadra i ka mundësitë për pretenduar deri në fund fitimin e titullit kampion. Faleminderit me ta që ishim fituar me emocione. Kjo ishte fal punë që kena bërë gjatë tonë javët. Një faleminderit veçantë është për lojtarët që kanë dhënë maksimumin. Dhe thëndetit t'jesh të njerë dhe të fillosh me një fitore, sidomos me Tiranën dhe me një rezultat bindës, nuk ka dhe gjabat mirë. E patë edhe ju vetë që brumin e kanë dhe gjina që litarë tonë shkëndronë t'i lem dhe t'i na ikën, si janë t'u ikë një kanjit tonë. Që që shpesoj që edhe në eshe tjera të bojnë praqitin t'i një të ushe, si sot që i rakë, si mem që i dhjetë edhe shesani. Këtë jave ka marrë ekipim, sepse të pasë parasysh nuk kinë kushtet emergjencës që ishim, u do të ndikush me drejtu ekipin. Emocionet ishin që si të të përjetoja, por tham që e kalova mirë, të shpresojmë, shofim gjatë javës si do rrjedhë në gjajet, sepse nuk e di që do bëhet, a do marrë mbjeta një i tjetër, ose do vendoset që të vazhdojnë, kështu që gjatë javës do mësojmë ma gjatë. Ekipi ka nevojë për shërbime, dhe ne që duhet me marrë një gol. Si që marrë me sa Tiranën e fitume, shu që duhet me marrë tani një gol dhe nuk duhet të pas emocione ose frikë për çdo ekip. Lojtarët i kena i pat dhe vetë, brumin e kena, pse jo, do synojnë sa më lartë. Vllaznia synon që në fund fazës 2 të kampionatit të zërë vendin e tretë në renditje dhe me pas në fazën play-off të tentoj finalin e madhe, ku pa dyshim që do të kërkoj fitime e titullit të 10 kampion.